Nuk do të jenë më turshit ata që do të marrin përsipër ndërtimin e aeroportit të Vlorës, sikurse ishte deklaruar një vit më parë me entuziazëm nga kryeministri Edi Rama. Nuk dihet se pse nuk është përmbyllur marrëveshja mes konsorciumit turk të tre kompanive, Cengiz, Kalion dhe Colin Construction, me qeverinë shqiptare. Por ajo që dihet është fakti se shumë shpejt do të hapet gara për të ftuar të tjerë investitor në ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Sipas Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, në lidhje me këtë aeroport ka përfunduar afati ligjor për koncesionin që në shtatorin e vitit të kaluar. Ministria konfirmon zyrtarisht se për ndërtimin e kësaj vepre do të ketë një garë ndërkombëtare. Lidhur me aeroportin e Vlorës, ka përfunduar afati i ligjit për koncesionin e Vlora International Airport që në shtator të vitit 2018. Konfirmojmë zyrtarisht se do të ketë një garë ndërkombëtare për Vlora International Airport, pasi interesi është i madh nga investitorët dhe ky proces do të përmbush të gjitha kushtet ligjore dhe elementet e transparencës. Sipas Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, gara do të përmbajë kushtet e ndërtimit, operimit, transferimit për kompaninë që do të dalë fituese. Kjo kompani që do të ndërtojë aeroportin do të jetë një koncesion për 35 vite e më pas do ta transferojë veprën në pronësi të shtetit shqiptar.